Shikues të Kanal 7 ju përshëndes të gjithëve dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ për ditën e sotme. Muret anësore do të vetë mes rrugë karakteristike që të çon drejt këshillës së qytetit kanë pësuar dëmtime serioze, ku pamja që ofrohet sot nuk përkon as pak me atë të një qyteti muze. Banorët janë shprehur se dikur kjo pjesë ofronte një pamje magjepsëse, por mos mirëmbajtja e tyre si dhe erozioni janë faktorët kryesor të kësaj situate. Në kohën që në Gjirokastër është duke u lobuar fort për ruajtjen e trashëgimisë kulturore po dhe arkitekturës së veçantë që ka ky qytet, duket se situata në terren është krejtësisht ndryshe. Aktualisht jemi pranë këshillës së Argjiro, e cila është një nga më të mëdhat në Ballkan, por situata e infrastrukturës rreth saj lë shumë për të dëshiruar, ku muret anësor janë krejtësisht të shkatëruar. Kjo është gjendja e mureve anësor të rrugës së vetme që të çon drejt këshillës Argjiro. Pavarësisht se është një nga pjesët më të vizitueshme të qytetit, infrastruktura në këtë zonë lë tepër për të dëshiruar. Banorët e lagjeve të sipër me shprehen se dikur kjo pjesë plotësonte të gjitha kushtet, qoftë në mirëmbajtjen e mureve anësor, ndriçimit, por edhe vendosjes së stolave, ku jo vetëm turistët, por edhe banorët e zonës kalonin disa çaste relaksi dhe momenti pranë tyre ku shijonin një herazi dhe pamjen magjepse të qytetit të gurt. Mbi 80 kështu, që ku përri sistemi, përri shënë tëra, ata e më të bëjnë në këto muret, bëjnë të qka atje që shko të pare. A shë lëshë, a shë lëshë, a shë lëshë, a shë lëshë, a shë lëshë. Si ka që më parë këtë zonë? Me pëzullet, të regu ka me muret ma ishe në tëra. E sho që ka dhe një devijim të komplet të muret? Ka bërullja, ka që kohë ka bërullja. Su një i do, vetë në kur të... Po s'ka pjesi të vifiset më poshtit, Bëjgjarar. Pa tjetën të dojmë, në shkë jo, gurdi ka marë puna i puntori, ka e këtu. E më lakë në tutje duka, e marë ka e gurdi në... Për të pështë të ndëhi. Fjamë shumë të lira që për dalin dhe të heqë. E kjo firma bëri vjetër në këtu. Këto i la, kur një pjesë të ka ndërëmë ju të poshtë edhe i la. Pa më parë, si ka qënë kjo pjesë? Perlë. Nuk ka ku të kaloj i kënaqishe. Uleshin pensionistat që gjenë në atë kohë, pensionistat uleshin në to trotuare, hije, ishte shkëllqyër. Më të për nga ardhë nga mjetit e rënda. Êshtë bërë vëndi ka bërë ulljet. Vetë nga kjo ka ardhë. Nga mjetit e rënda, betonierat janë futur. Makinat e rënda që marin materialet e mërtimit. Êshtë e pranueshme që kjo zonë të jetë në këtë gjendje? Që e pranueshme është. Është tur për ne kemi një rukasit njërë. E para, palet të huaj, se të huaj të erë 50 e ikën. Bëndë një fotografi, më të e bëjnë në kalaja, nuk i bëjnë këtëja, se e shikoj se qatë dothë, edhe ikin, po tur për ne një rukasitet. Që e shikojmë në këtë gjendje, vi kalojmë dita me ditë, këtu e shikojmë në këtë gjendje. Kjo situatë nuk ka kursyer aksidentet ku protagonistë të tyre kanë qënë turistë të huaj. Edhe u mbajtë të këguri edhe rëshkiti ati. Pra në sheshu, vra në qitë e dora, e ngrita u edhe. Po se di e kishin hequr ka pak unë tjetër. E kanë marë e kanë unë ati lartë. Aju mbajtë e ka i ka pak edhe rëshkiti ajon. Ka paku edhe radhe a i këtu në sheshu. E pan të gjithë nuk e pash vetë mu. Me unë me zi e ngrita. Lidhur mbi këtë problem, Pezana Regja, drejtoreshe drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore në Gjirokastër, bërë me dije se ky institucion, në bashkëpunim edhe me bashkinë e qytetit, së shpejti do të ndërhyjnë për rikonstruksionin e kësaj pjese të dëmtuar. Ne jemi duke punuar shumë kusht për bashkim për të mundur krijimin e një task force që do bëjë disa ndërhyrje në një kohë shumë të shkurtë të ngjeshur ku stafi i drejtorisë do bashkohet me stafin e bashkisë. Madje do kemi mundësi të kemi edhe staf nga drejtoritë të tjera të ministrisë, shpresoj. Ku do bëjmë ndërhyrje që janë emergjente në qytet dhe janë kryesisht nëpër çatitë e qytetit, se dim që themra kryesore e zonës muzeale janë pikërisht çatit. Sigurisht do kemi mundësi të bëjmë dhe disa ndërhyrje të vogla në muren mbajtëse. Këto janë projekte afatgjata që kërkojnë shumë bashkëpunim dhe shumë mirëkuptim. Mendoj që përmes kësaj task force që do krijojmë tani, do hapim një rrugë shumë të mirë për të arritur të bëjmë gjërat më të mëdha. Nuk janë eksperiencat e kaluara më përpara, kështu që duhet i kalojmë një herë me hapa të ngadalë për të parë nëse mundsinë për të arritur masivitetin e veprimtarisë që drejtorisë dhe bashkisë për të ruajtur qytetin. Besoj që jemi në rrugën e durë, po duhet të kemi edhe pak durim.
Kështjella Argjiro është destinacioni më kryesor në Gjirokastër që vizitohet nga turistët e huaja po vendas, po rruga që të qon drejt saj po degradon nga dita në ditë, sa i takon një herazi edhe zhvendosje së kaldrëmit karakteristik, ku erozioni ndër vite është evidentuar një nga faktorët kryesor të krijimit të kësaj situate problematike. Profesorët e Universitetit të Janinës kanë diskutuar me drejtues të Universitetit të Gjirokastrës në një takim me temë përafrimi i Universitetit të Gjirokastrës me standardet e hapësirës evropian të arsimit të lartë. Rektori i Universitetit të Janinës shpreu gatishmërinë për konkretizimin e këtij bashkëpunimi, që sipas tij duhet të zhvillohet me programe të përbashkëta studimi dhe diploma të pranueshme nga të dyja universitetet. Përfaqësues të Universitetit të Janinës kanë diskutuar me drejtues të Universitetit të Gjirokastrës në një takim me temë përafrimi i Universitetit të Gjirokastrës me standardet e hapësirës europiane të arsimit të lartë. Takimi i zhvillua në ambientet e këtij universiteti, vuri theksin mbi nevojën dhe domosdoshmërinë e bashkëpunimit mes dy institucioneve arsimor. Për rektorin bektashme, ma përafrimi standardave është një proces që duhet të konkludojë me njohjen e diplomave. Është një takim që vjen pas një takimi që kemi patur në dy rektorët e Janinës dhe Gjirokastrës me kryeministrin e Shqipërisë. Është në kuadrin e politikës e qeverisë shqiptare për thellimin e ndërkombëtarizimit të universiteteve shqiptare. E më mirë se sa me Universitetin e Janinës, nuk mund të ndërkombëtarizohet më tej Universiteti i Gjirokastrës. Universiteti Janinës është një universitet model. Model në aspektin infrastrukturor, me një kampus shumë të pasur, të gjerë, me një infrastrukturë shumë bashkohore, me profesorat e personel ndihmës akademik shumë të kualifikuar, me korrikula shumë të zhvilluara. Kështu ne me rektorin e Janinës po bëjmë dakord që ato pika që janë aktualisht të pashmatshme të zhvillohen më tej në bazë të një strategjie të kujdesshme të miratuar nga dyja universitetet e për të arritur në finalizim deri tek programet e përbashkëta apo të dyfishta, deri tek njohja e diplomave të Universitetit të Gjirokastrës, pa tjetë një proces që do të qojë në njohjen e diplomave dhe jo njohja e diplomave të qojë të procesi. Rektori Universitetit të Janinës shpreu gatishmërinë për konkretizimin e këtij bashkëpunimi që si pasi duhet të zhvillohet me programet e përbashkëta studimi dhe diploma të pranueshme nga të dyja universitetet. Kryesisht me Universitetin e Gjirokastrës kemi zhvilluar programet përbashkëta në kuadrin e Tempusit dhe Interregut. Fundit shumë profesor nga Universiteti i Gjirokastrës kanë bërë studime pasuniversitare, po edhe studime doktorale në Universitetin e Janinës. Universiteti i Janinës është një universitet i madh lokal në Greqi. Konsiderojmë që është një rast i mirë të bashkëpunojmë Universitetin e Gjirokastrës në planin institucional, që të kemi programe studimore të ngjashme, bashkëpunimi në student pas universitar dhe në studime doktorale, të arrijmë një shkëmbim dhe mobilitet të profesorëve, të profesoratit, ndërmjet dy universiteteve. Nisma e dy universiteteve fqin gjeti dhe mbështetjen e Ministrisë së Arsimit dhe Përfaqësues së Shtetit Grek, ku zëvendës ministri Rumbullaku u shpreh se ndërkombëtarizimi i sistemit të arsimit të lartë është një mënyrë për rritjen e cilësisë së mësimdhënies në universitete, si dhe fuqizimi të universiteteve rajonal. Tjetër, kjo është një proces që do marrë pak kohë, rëndësishme që universitetet po mbidhen, po takohen dhe do shohin në detaje se në cilat programe studimi ato mund të bashkëpunojnë. Kjo që do ketë takime të tilla në disa nga universitetet shqiptare. Sot jemi këtu në Universitetin e Janinës, që është universiteti i rajonit pranë në Greqi, dhe ne shpresojmë që atjetër të bien dakord. Në falë do takojmë përsëri në Janinë, do takojmë përsëri këtu, dhe pas disa muajsh ne mund të kemi një ide më të qartë se për cilat programe vërtet
palët do të vijnë dakord që të zhvillojnë së bashku. Takimi organizuar në formën e një workshopi shërbeu për shkëmbimin e eksperiencave dhe ideve mbi mënyrën e konkretizimit të këtij bashkëpunimi dhe marrëveshjes mes dy institucioneve arsimore. Ai do të pasohet nga një takim në Universitetin e Janinës me qëllim zgjerimin dhe konkretizimin në marrëdhëniet në të gjitha format e bashkëpunimit. 22.6 milion euro është dëmi që i kanë shkaktuar institucionet buxhetit të shtetit për periudhën 2019-2020. Kjo vlerë e lartë e dëmit ekonomik në fushën e shpenzimeve lidhet kryesisht me keq menaxhimin e fondeve të programuara, mungesës së kontrollit të procedurave të prokurorimeve publike, si dhe shkeljes së disiplinës buxhetore me likuidimin e shpenzimeve nga institucionet. Kontrolli i lartë i shtetit ka konstatuar një dëm 22.6 milion euro nga ana institucioneve që janë audituar në periudhën janar-qershor 2021 për veprimtarinë e tyre ekonomike në vitet e mëparshme 2019-2020. Sipas buletinit të KLSH-së janë gjetur parregullësi dhe shkelje financiare në të ardhurat dhe në shpenzimet e kryera, me dëm ekonomik në shumën totale prej 155.997 lekësh ose 1.3 milion euro. Ndërkohë, një tjetër pjesë e dëmit lidhet me atë që njësi shkelje disiplinës financiare që ka dhënë ndikim negativ në performancën e subjekteve të audituara. Kjo shumë është 2.614.539 lekë, afërsisht 21.3 milion euro. KLSH-n nënvizon se në 6 mujorin e parë të vitit 2021 auditimet kanë përfshirë vlerësimin e aktivitetit në 38 subjekte. Ato kanë përfshirë institucione qendrore, ministri dhe agjenci, njësitë të veqeverisjes vendore, drejtori të përgjithshme të administrimit fiskal, fonde speciale si dhe shoqëri aksionare me kapital shtetëror, në të cilën shteti ka mbi 50% të aksioneve, apo projekte me financim të huaj. Turizmi në Saran sfidoi pandeminë, por bashkia ngel në klasë me menaxhimin e sezonit. Operatorët turistik dhe dhjetra e qytetarë të Sarandës e vlerësuan përtej pritshmërive sezonin e fundit turistik. Megjithatë, 62% e qytetarëve mendojnë se bashkia bëri një punë të dobët në zgjidhjen e problemeve me trafikun e rënduar, mungesën e parkingeve, sigurimin e ujtopishëm apo pastrimin e qytetit. Sezoni turistik në bashkinë e Sarandës i tej kaloi pritshmëritë në këtë vit, pavarësisht nisjes së vonuar për shkak të pandemisë së COVID-19. Operatorët turistik shprehen të kënaqur për fluksin e turistëve të huaj që vizituan qytetin, por ata theksojnë se nevojiten më shumë investime për të ofruar shërbime cilësore. Pritshmëritë e operatorëve turistik nuk ka qenë në këtë lartësi për shkak të pandemisë, por turistët kanë qenë të shumtë. Ka qenë një turist cilësor, mund të themi, pam që kishte një fluks shumë të madh në qytetin e Sarandës, pam ksamilin të tejmbushur dhe kjo kërkon përqendrim për marrjen e masave në sezonin që vjen. Sezoni turistik si vjet ka qenë shumë i mirë, shumë i mbar. Më kënaqur jam nga sezoni me xhiron për turistët e për të gjitha, është bërë punë fantastike. Supermarketet kanë bërë një punë të jashtëzakonshme, edhe pse kanë punuar me 25% më lart rritje çmimesh, kjo është e drejtë fare. Ky është një problem i shtetit që vazhdon, ata vazhdojnë ta bëjnë prej vitesh dhe nuk kanë kontroll. Gjithashtu ka patur problem muaj ngusht rreth 10 ditë kemi ngel pa ujë, që cila duhet rregullohet me patjetër gjatë periudhës së dimrit të bëhen investimet e duhura. Problemi i madh, shumë i madh ka qenë porti i Sarandës. Ka qenë mbyllur deri në afërsisht fund korriku, kështu që turistët kanë patur problem të vinë në Sarandë. Problem kryesor ka qenë pastërtia e rrugëve, shkallëve, e koshave, kanë patur shumë ankesa nga turistë. Po erdhi turisti, ti duhet ta mirë menaxhosh, si me rrugët, si me parkinget, që janë të domosdoshme. Të më dhe në qyteti duhet me çdo kusht që të organizoj vend parkimi. Trendi i ri që ka filluar që janë mjetet turistike detare. Kjo është një gjë shumë e mirë, sepse zhvillon turizmin, tërheq turist duke pasur mjetet detare, por problematikat janë në vazhdimësi. Këto subjekte që i kanë këto mjetet detare kanë nevojë për mbështetje. Mbështetje nga pushteti vendor për infrastrukturën, mbështetje nga pushteti qendror për të
parë zhvillimin mëtej dhe bashkëpunimin me këta operator turistik për të kryuar infrastrukturat e dura. Janë këndet e ndryshme që do duhen për fëmijët. Gjithë zhurmën e muzikës që të gjithë kemi kontribuar pak në atë lloj zhurme, është përqendruar në qendër të qytetit. Duhet të kryen në zonat të tjera të cilat do jenë për këto lloj argëtimesh. Po janë mbase problematika ose prioritete që bashkia duhet i shikojë dhe t'i rendisë për sezonin që vjen. Krijimi i parqeve dhe këndave për fëmijët, zhvendosja jetës së natës nga qendra e qytetit, si dhe mungesa e hapësirës për parkimet e automjeteve, janë disa prej shqetësimeve të tjera të ngritura jo vetëm nga operatorët turistik, por edhe nga banorët e Sarandës. Në këto momente do të ndalemi te një blok ekonomik nga vendi. Që nga janari i vitit 2008 deri në korrik të 2021-shit janë rreth 234.000 shqiptarë që kanë kërkuar gjithsej azil në një nga vendet e Bashkimit Evropian, sipas statistikave të publikuara nga Eurostat. Gjermania është vendi kryesor ku janë drejtuar ata që ikin në kërkim të një jete më të mirë. Sipas Eurostat, kërkesat gjithsej për azil në Gjermani për periudhën në fjalë ishin rreth 95.000 ose rreth 40% e totalit. Mëtej shtetet e preferuara janë Franca, Mbretëria e Bashkuar dhe Greqia. Në 2020-ën, pandemia i frenoi përkohësisht aplikimet për shkak të karantinave dhe kufizimeve të udhëtimeve, por nuk i ndali të rësisht. Ndërsa në verën e këtij viti po konstatohet sërish rritje e kërkesave për azil, ndonëse ende mbetet poshtë niveleve të para pandemisë. Sipas Eurostat, në korrik të 2021-shit kishte 735 kërkesa për azil nga Shqipëria, niveli më i lartë nga fillimi i pandemisë me rritje prej 24%. Në krahasim me muajin e mëparshëm, shifra mund të jetë edhe më e lartë pasi për korrikun nuk kanë raportuar ende të gjitha shtetet. Në krahasim me vendet e tjera të rajonit, shqiptarët vijojnë të kenë vrullin më të lartë për t'u larguar, duke pasur në qeshror tërfishin e kërkesave të Serbisë, që renditet e dyta pas nesh. Çmimet e banesave në Shqipëri janë rritur ndjeshëm përgjatë pandemisë, pavarësisht se ka pasur më pak prona të shitura. Sipas dhënave që raporton Banka e Shqipërisë, në kryeqytet indeksi mesatar i çmimeve të pasurive të apartamenteve dhe vilave u rrit me 5.8%, më shumë se në gjysmën e parë të vitit krahasuar me 2020-ën. Rritja ka ardhur kryesisht në zonat periferike të qyteteve, nxitur nga standardi i ndërtimit në pallatet e reja. Pronat në vendet bregdetare shënuan rënje të çmimeve, ndërsa në rrethe raportohen ndryshime të papërfillshme. Pavarësisht rritjes së çmimeve, shitjet janë ende më të ulta krahasuar me nivelet para pandemisë. Me 709 prona të shitura, por në rritje krahasuar me fundin e vitit të kaluar. Afërsisht, një treta e vlerësve kanë qenë shtetasi rezident, pra emigrant ose të huaj, ku këta të fundit janë fokusuar kryesisht në zonat bregdetare, që i konsiderojnë edhe si një investim për të ardhmen. Mielli dhe sipas soi buka, fruta perime, vajrat, mallrat e importit në përgjithësi, karburanti dhe sidomos gazi, përfshirë edhe shërbimet e tjera, por rëndojnë gjithmonë më shumë xhepat e shqiptarëve. Teksa rritja e çmimeve të produkteve të konsumit shkon mesatarisht në 12%, krejt ndryshe ndodh me pensionet dhe pagat. Vetëm 390 lek në muaj për pensionin minimal dhe 780 lek për pensionin maksimal ishte rritja si pasojë e indeksimit të pensionave me 2.7% për erë të fundit në 1 prill të këtij viti. Vendimi për të rritur me 15% pagën minimale që prej 1 janarit bëri që sot një shqiptar i punësuar në administratën publike të marrë mesatarisht 67.769 lekë, ndërsa në privat 50.330 lekë. Mirpo, nëse në përllogaritje do të merrej edhe ecuria e inflacionit, rritja reale e pagave do të ishte në jo më shumë se 6%. Megjithë rritjet anemike të pagave dhe pensioneve, shqiptarët vijojnë të marrin më pak se qytetarët e rajonit, e nga ana tjetër të paguajnë më shumë për ato çka konsumojnë. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët. Bashkë mirupafshim.